Edhe një lajm për fund, pas një sëmundje të rëndë, sot në moshën 58 vjeçare ka vdekur veprimtari çështjes kombëtare Sabit Hasan Halilaj. Indjeri, karrierën akademike e filloi si profesori gjuhës shqipe në sektorin e arsimit në Drenas, ishte ndër pjesëtarët e parë të UÇK-s në brigadën 111 ademjasharin në zonën operative të Drenicës. Indjeri ishte edhe vllai i heroit të kombit të Ragip Halilaj. Varrimi bëhet nesër në orën 14 në varrezat e fshatit Tërdevc të Drenasit.